Shpeshherë ne flasim për të rinjt, për të rinjt që largohen, për të rinjt që nuk gjejnë vend pune, për të rinjt që kanë shumë probleme, po ndoshta sepse kemi përqendruar vëmendjen tek të rinjt, kemi harruar shpeshherë të flasim edhe për ata që në fakt kanë dhënë një kontribut të pashoqë në shoqëri, të moshuarit, grup moshën e tre, cilat janë problemet e tyre, sa po i ndihmon shteti, sa përkrahje kanë, a munden t'i përballojnë nevojat dhe shpenzimet që kanë në kryet muaj dhe deri në fund të muaj. Gjitha këto do t'i diskutojmë ditën e sotme, sepse është një temë e rëndësishme. Gjithmonë ka rëndësi kur flasim për të moshuarit. Shumë problematika do t'i ndajmë bashkë me aktivisten e moshimit, zonjën Ermira Pirdeni. Mirë se erdhat. Faleminderit për ftesën. Unë dua ta nis drejt për drejt me një pyetje shumë të thjeshtë. Si është jeta e një të moshuari në Shqipëri? Unë kam pasur fatin që të punoj 35 vjet të pranjush në Institutin e Shëndetit Publik dhe kam 30 vjet që bëj, jam aktiviste e papaguar. Dhe pensioni im është 200.000 lek të vjetra, po flasim, se bësma meni për 2 milion. Dhe unë kisha menduar se kam punuar për një pavarësi financiare që unë të mos shikoj duart e fëmijëve të mi, se nuk është e këndshme që ti të shikosh duart e tjerëve. Pa ta fatin që ata të mi investojnë dhe që ti jem aktiviste, se s'mund t'jesh aktiviste pa pasur një mundësi. Ata e kam bërë këtë që unë të ndjehem mirë, sepse kur ti je përfshirë, ti krijon një sistem imun ndryshe dhe je më e fuqishme dhe je një kontribuese, jo vetëm për familjen dhe komunitetin, po dhe për gjithë shoqërinë. Prandaj sot, gjithë bota është hedhur dhe një nga temat, ti thua për të moshuarit i lëm pas dore, në fakt një nga temat më rezonante sot në botë është longevity shapes the future, jetëgjatësia modelon të ardhmen. Dhe po merren iniciativa të jashtëzakonshme nga gjithë bota. Në ka një vend para dy vjetësh doli raporti i Kombeve të Bashkuara Shqipëria në top listën e plakjes globale, në ka një vend që duhet të ketë urgjencë për këtë kategori njerëzish, sepse nuk është çështja vetëm e imja. Kur unë nuk jam mirë, as familje ime së shmirë, as komuniteti dhe shpenzimet dhe ekonomia, të gjitha gjërat kanë se tush një lidhje. Lidhen me njëra tjetër. Dhe ato të rritë për cilin fletë ti dhe ata janë brënda kësaj lidhje. Pra ndaj dhe u shpalë në 99 vitin ndërkomtar i njerëzve të moshuar nga OKB-ja dhe kush ishte tema e vitit? Drejt një shoqërie për gjitha moshat. Dhe në 2012 u shpalë viti Europian i solidaritetit midis brezave dhe moshimit aktiv. Pse u bë kjo? Nuk u bë për të thënë, haj se po bëjmë ca tema. Po sepse gjërat janë kaq të ndërlidhura, sa ti nuk mund t'i ndash këto grupe më vete. Dhe bota e kuptoi kur i fuste gjithë pleqt në Brazil, kishte një humbje të burimit për familjen, bile kanë filluar të mendojnë të shkojnë drejt prindërimit të vjetër për fëmijët. Dhe patën humbje dhe ekonomike. Sepse gjithë ato shpenzime për azilet, për njërën, për tjetrën, dhe çfarë fituan nga ajo gjë? Unë kam dalë në pension në moshën 55 vjeç dhe sot jam 75 vjeç. I thonë 20 vjet pension. Me ndot ashtë si kur unë të mos isha aktive. Si që më ndot, shpesher si të qikoj... Pjesën më të madhe. Dhe njerës si kanë qenë aktive. Pse ta them këtë? E them këtë se në ti nuk mund të nëzirësh dhe është bërë një studim dhe shumë shtete kanë marrë këtë iniciativë. Bile ka filluar një privat për e të parë. A i ka thonë dua në punën time të moshuar nga mosha 25 dhe 70-80 vjeç. Të vinë të punojnë të kunë. Dhe rezultati, dhe po bëhet eksperiment global, rezultati ishte se të moshuarit kishin një etikë shumë fort punës, ashtu si që kam pasur dhe tonët. Dhe kur unë shikoja, se mendoj, Instituti Shëndetit Publik ka pas themelues, unë jam një nga themeluesit, qëtë ditë në parë që është themeluar instituti, dhe kishte kuadro të jashtëzakonshme. Vinte një me fije politike, kujtohet se tani erdhi Silva Bino nga infektivi, nga spitali infektiv, dhe nxitën në pension këto që kishin themeluar laboratorët, si pa gjithë keq, dhe pa pikë respekti. Dhe duhet të them që ti nuk mund të nxjerrësh kuadro që kanë një vlerë, ti nxjerrë, sepse ti dëmton ekonominë dhe OBSH-ja e ka bërë një studim që thotë, kur ne nxjerrim të moshuarit, sepse duam të fusim të ri në kohë krize për të rritë punën, ne në fakt kemi prishur punë të gjithëve, sepse kemi ndryshuar produktivitetin, stabilitetin e forcave të punës. Dhe kështu. Dhe unë këto ditë kam parë në televizion atë në YouTube e parë, se nuk isha këtu, këtë zotin që ka qenë krye policit Tiranës, ishte në Klani, jo, të Top Channel-i. Dhe po jepte një intervjist, një burokrat i nivellit lartë. Si mund ta nxjerrësh ti në pension, kur pikrisht të pikë ti e ke kalkulluar dobët.
Po cili është problemi? Mos ka një paragjykim të shoqërisë shqiptare? Po, prandaj dhe bota po hidhet kundra, jo vetëm shoqëria shqiptare, gjithë bota kishte paragjykime për të moshuarit. Tashti ka filluar të ndryshojë sepse akoma potenciali të moshuarve nuk është eksploruar, por çdo ditë ato tregojnë vlera të jashtëzakonshme. Dhe prandaj dhe ti shif të morën Bidenin në një moshë të drejtojë një shtet aq të fuqishëm, edhe bile më kujtohet që doli e shoqja me një minifund, domethënë dhe modën dhe veshjen, ti nuk e pse ta bësh si se u plaka unë dhe të kthejmë në një grua të rëndom të këta di unë qëfarë. Do me thënë, konceptet po ndryshojnë për moshimin në gjithë botët dhe ka tema dhe studime të jashtë, nuk të flasë për studime si tonat, që janë studime po të ise që sharake, sepse studimet nuk mund të vlenë vetëm për një grupë interesash, duhet të vlenë shoqërisë, duhet të prekin gjithë shoqërinë dhe ne vetë duhet të ndihemi pjesë e studimit që të besojmë të studimit, që studimi ka ndryshuar jetën tonë. Se e them këtë gjë? Në ka një gjë që vuajmë ne të moshuarit, nuk janë as pensionet e ulta. Është një diset fizike të shkatruar. Sepse ne kishim një park ku dilnim, ishim treja atëherë, po kishim një të diel. Dilnim me pastronin bashkë, pas asaj uleshim dhe pinim një kafe dhe shkëmbenim dhe informacione. Është cilësia e ajrit, janë shumë gjëra të cilat ashtu. Unë sapo jam kthyer nga Italia dhe atje takova rastësisht mjekën pediatrës dhe djalin tim, zonjën Habibe Uçi Koka, kam jemi. Ajo ka punuar 23 vjet mjekë pediatre në Shqipëri dhe merrte një pension 260.000 lek, kështu, a 250 kështu. A më pak. Do të thonë ke mbi 200 ishte, po jo te 300, si nuk ishte. Dhe atje në Itali, atë sigurisht e morën fëmijë, ishte në kujdesin e fëmijëve. Por atje ajo i merrte shërbimin shëndetësor të cilësisë lartë. Medikamentet, dhe të medikamente shumë të shtrenjta se ka një sëmundje specifike e cila është shumë e shtrenjta ajo që merr. E merr të falas. Duke qenë se ju sapo e përmendët sa larg jemi ne me vendet fshinje të tilla si Greqia apo Italia. Jo, s'kemi pse ne marrim edhe Maqedoninë dhe Kosovën. Ma kanë thënë një ditë këtë pse në Evropë jemi ne, po pse çka kanë ato të Evropës? Bishta kanë ato? Ne si jemi njerëz, ata janë super. Cila duhet ishin politika që duhet ishin marrë në Shqipëri? Ajo merrte shërbimin shëndetësor falas, ajo merrte një bonus ushqimor. Ajo merrte bonus për energjinë elektrike dhe për gazin. Ajo merrte bonus për qiran në shtëpis. Ajo merrte merr një shumë të një pension, si të themi, pa ato e quajnë ndihmë sociale, një pension sa tre fishi i pensionit që kishte 43 vjet këtu. Do me thënë, përveç që ka mjedise të jashtë zakonshme, parqe që hynë si tysh nga kominati, kalosh qytetet shkosh ndajtë. Do me thënë, parqe që nuk mbarojnë, ku të kesht i të lëvizësh. Gjëja që më bëri për shtypje, e sa atje lungo mare, kishte një rrugë makinash, dhe rëra është e pa fundme, dhe ato, ajo prish. U prish dhe u bë për gjitha moshat. Ati ka vetë, disa e mënsur janë bërë, kishte një këshu që vare, dhe që unë e arrije, jo një të kush mund arrinte, dhe fillova unë ditë në parë një minutë, një frymarrje. Ditë në dytë, tre frymarrje. Kur i ka bërë 10 frymarrje, ua, thashë, do me thë njeri unë në gjithdo moshë, unë të ndryshoj trupin e vetë, por ne nuk kemi. Por që pa tjetër duhet këtë... Duhet kesh mjedise, duhet ne në mungoj mjedise dhe ato që kemi pasur, ne kemi pasur një bibliotekë, që mund të bëhesh institucion ideatore për ndryshime. Pse e them këtë gjë? Ti përveç rrugëve, urave, energjisë, betonit, llaçit, tullave, çfarë ke tjetër pas kësaj? Është infrastruktura qytetare. Ajo që mund të ndryshojë si thosh dhe sistemet, pse se ndryshon praktikat, ndryshon politikat, burimet, edhe strukturat e pushtetit. Pse ta them këtë për strukturat e pushtetit? Të shkosh në Ministrinë e Shëndetësisë mund të gjesh një 100 këshilla për të verbrit, për të fëmijit, për kështu. Ska një këshill kombëtar për të moshuarit. Ku ti të marrësh dhe ide dhe të frymëzohesh dhe të bësh, përveç që çdo 5 vjet është bërë një plan ndërkombëtar për veprimin moshimin, ku është firmosur nga presidenti dhe qeveria shqiptare në asamblenë e dytë botërore të moshimit. Çdo 5 vjet bëhet një review dhe është në nivel ministrash. Për herë të parë mori si vjet pjesë zëvendës ministra. Nuk mund të them se në ministri nuk ka individ që nuk duan të ndryshojnë gjërat. Ashtu si që ka dhe nga ata që duan të pengojnë gjërat. Por, ato nuk kanë mundësin që nga kjo infrastruktura qytetare, sepse dhe i moshuari, se e merë ti dhe e futë mbledhje, ku a i s'ka asë një informacion. Ne duhet kemi informacion të dorës parë që t'jemi të aftë të gjykojmë për një çështje. Se ku s'kam informacion ti do të bëj këtë gjë, po mirë, se këtë di unë, këtë gjë e bukur. Ka një strukturë të posaçme për të moshuarin në Shqipëri?
Digje ti? Unë zigje. Unë nuk kam dëgjuar. Jo, unë zigje. Unë zigje. Thuashë për një unë jam një nga themeluset e pikës së parë fokale të moshimit në Ministrinë e Shëndetësisë kur ishte ministër Maksim Cikuli, një nga studentët e shkëlqyer të Fakultetit të Mjekësisë, por që kishte ardhur në institutin ton atëherë kur nga të rit që erdhën në institut dhe që e deshi këtë punë dhe ndërtoi pikën fokale që drejtoi nga mjekja Eda Elbasani. Pastaj gjërat ndryshojnë, memoria institucionale pothuajse nuk ekziston dhe fillim përsëri nga e para, po pa atë lloj aktiviteti që jepte doktor Maksim Cikuli ndjeri. Zonja Pirdeni, ju keni bërë në rrjetet tuaja sociale një reagim në lidhje edhe me buxhetin e shtetit. Në të cilin jeni shprehur që nuk ka asnjë buxhet për të moshuarit. Unë të ndalim pak atë këtu. Do ta kisha kuptuar këtë gjë se nuk jam ndonjë ekonomist dhe më vjen çudi dhe Skani ka qenë një nga televizionet që merrej me ekonominë, kaq shumë ekonomistë që nuk kalojnë për te shpjegimit ekonomik. Nuk mund të më thuash ti më gjithkohon sa fjalë që unë si kuptoj. Unë duhet ta prek ata që ndodh. Dhe si ke influencuar një grup i madh ekonomistësh? Si kanë influencuar në politikat? Çfarë marrëdhënies kanë krijuar me politikën? Çfarë hapësira? Çfarë marrëdhënies koherente si thosh për të ndryshuar gjërat? Nuk e kam parë këtë përveç shpjegimit ekonomik. Unë qëllova që të shkoj në Ungari dhe gjithë bota po bën age-friendly communities, komunitete miqësore me moshimin. Cities-friendly community, age-friendly cities. Është një nga objektivat më të mëdha të BSH-s dhe TOKB-s. Dhe hyra pas këto qytete, se si ishin të aktivizuar, si merrnin këto kuadrat, si thosh burokratët e lartë, si shfrytëzonin. Ato i shfrytëzon qeveria, këtu kënes nuk i shfrytëzojnë. Dhe pyeta për buxhetin, se si kishte mundësi që kishin atë infrastrukturë qytetare. Thash, sa është buxheti? Më than 2%. Po 2 unë ç'është 2%? Unë zgjidh 2% sa i bëj buxhetit tim, jo të një shteti. Dhe qëlloj që t'isha me Flutra Xhabien që është e bisnesit, dhe i kupto këto punë dhe lekve, dhe 2% është goxha mira. Por në fakt nuk është se kam ndeshur vetëm në Ungari. Ta shi po e dëgjoj gjithandej që 2% është kudo e ndarë për buxhetin për të moshuarve. Unë jetoj 48 vjetë në të njëjtin komunitet, në një shtëpi të bërë me punë vullnetare nga bashkëshorti im, që është një komunitet historik, sepse është pallati vullnetar i bujqësisë, që gjeologjisë dhe artit, besim zektit e këtyre, që tre pallatet janë rjesh dhe janë me punë vullnetare. Unë i kam parë këto pallate me punë vullnetare në Gjergji, se si i transformonin, si i bënin dritat nga sipër dhe i ruanin si histori, aq më tepër të punës vullnetare. Dhe këto janë tre fusha që janë unikale në Shqipëri, janë në nivele ndërkombëtare. Se s'ku themin në fizikën, në matematikën që ka bërë Gjinushi, e kanë bërë ato. Ato e ka bërë bota. Puna është që në këtë komunitet ne kemi pasur një park që u betonizua për makinat, ku 90% është popullsia moshuar, sjellësh ti makinën ke dritarja ime dhe të më thuash në Covid hap dritaren. Dhe po kështu një bibliotekë që kishin, këto ishin dy pika, përveç që kishim sa shërbime, për shumë shkonin zonjat e moshuara në ligja pa lekë. Zonja Pirdeni, do doja të ftoja, duke qenë se jemi duke folur pak edhe gjithmonë fokusi qëndrohet edhe tek problemet ekonomike dhe mundësia për të përballuar jetesën për të moshuar, kështu që ju ftoj të ndjekim edhe një material të përgatitur nga gazetarja Blerta Lata. Kategoria më e prekur nga rritja e vazhdueshme e çmimeve duket se janë pensionistët. Sipas Instat, masa mesatare e pensioneve të pleqërisë është 9600 lek për pensionin rural dhe 17250 lek për pensionin urban. Pavarësisht rritjes së vazhdueshme të çmimeve dhe inflacionit dyshifror, pensionet nuk kanë lëvizur përveç indeksimit me 7% në shtator. Gjithashtu, pensionistët rrezikojnë të përballen edhe me fatura të larta të energjisë elektrike nga dhjetori i këtij viti. Sa është masa e pensionit që merrni çdo muaj? 150.000 lekë në muaj. A janë të mjaftueshme këto lekë për të përballuar gjitha shpenzimet? Po në këtë kohë që ka ardhur me zor me gjashtë që kemi kanë më tani më, po ku del ajo 150.000? Unë vetëm i lashë du 70.000 lekë në muaj. Do ishte mirë që të bëheshi një indeksimi pensioneve. Rritën pensionet 6%, si ai që merë 700.000 lek pension, si o unë që marë 200.000 lek, kush fiton, fiton ai që ka pensioni 700. Gruaja ime merë 80.000 lek pension. 280.000, dele sapi për
dal nga muj, nuk del. Qofse mundem ngrihet 6, aty tjetrit i ngrihet 1. Kështu që rezultati do ishte që të bëhej një indeksim i veçantë, sidomos për pensionistët. Po mos kemi ndihmën e fëmijëve, ne nuk i mbulojmë dot pensionin. Me pensionin që kemi. 100.000 lek dua un drita uje ilaçe, edhe gruaja do ilaçe. Shkojnë 150.000 lek, 160.000 ato. Me gjithë drita uje me ilaçe. Të tjerët çfarë do ngeli për të ngrënë? Po për të ngrohur e për të ashtuar, me çfarë do ngrohemi? Gjithashtu në dhjetor është parashikuar që të aplikohet fashat e 100 kW në muaj, rritje të çmimit të energjisë elektrike, nuk e di nëse ju prekeni apo çfarë mendoni për këtë? Ajo është katastrofë sa i për pensionistët. Ska, ajo është katastrofë të veçantë. Pensionet janë sa më së keq. Me 130.000 lek, ku do t'i çojë unë që marr? Ai laçet atë pagoj drita, ta korrendit, si jam me vetme. Fëmijët si kam këtu, nuk di ç't të them. Çfarë shpenzimesh mbulon ti vetëm me pensionin? Po pensioni javën e parë më mbaron, të them drejtën. Që javën e parë më mbaron. Po jam bin fëmijët në një gjë, por mos kisha fëmijë do kisha ngon. Se jemi brezi më i lodh. Brezi që kemi punu më me tre turne dhe ta vi kjo kohë pension mos kesh, është nuk ka më keq. Marrin 130, mu mikën mrena javës. Një shishe vaj, ke 5.000 lek, 4.000 sa lek. 5.000 një shishe vaj. Orizin, të gjitha çmimet janë, nuk ke frik të futesh në supermarket, ke frik. Unë am marrë gjithsejt i 121.000 lek. Me këtë pensionin që ju merrni çdo muaj, sa shpenzime mbuloni? S'mlojë si gjo fare. Shukyr kom i qunë që e kom jashtetit që mbi kaj 500 lek që pijin e kave. Mund keme 3 ditë s'pi kave. Kështu ka boj i dirama. Vështërsi, zhgënjim, i pam edhe përgjigjet e të moshuarve, dhe në prideni për të përmbyllur sepse jemi edhe në limitet e kohës, po me gjitha të kjo është një çështje që do të donte shumë kohë për të diskutuar. Çfarë duhet bëjmë? Ajo zonja e tha mirë, kam punuar me turne, dhe unë i kam parë të turne, sepse unë kam punuar shëndet impresionat. Ajo zotria e tha që Edi Rama, së është vërtetë, 30 vjetë e njëta histori, unë kam dalë me 120.000 lek pension, por ishin çmimet shumë më të ulta. Sot është bërë 200, por ama çmimet janë shumë më të mëdha. Kështu që të gjithë njësoj, unë mendoj se kur politika është e ftohtë, e gjithë shoqëria ngurtësohet, i pati ato njerëzit aty, si ishin. Dhe sigurisht që shoqëria shkon drejt kolapsit, dhe ne sot jemi në një kolaps. Fakti që njerëzit nuk duan të rrojnë në vendin e tyre. Njerëzit nuk duan të shkojnë në azile dhe prandaj dhe shërbimet po bëhen komunitet. Dhe unë jam pak sa e prekur nga Zoti Ali Mehmeti, se për herë të parë dëgjoj një njerëz që flasi për shërbime në komunitet. E kupton ti 30 vjet që s'diskutoi ky diskutim, ti nuk mund ta lësh vetëm edhe po ta ketë pensionin 1000 euro. Mm-hmm. Shërbimet në komunitet janë domosdoshmëri. Mjediset fizike janë domosdoshmëri. Ti ke shkatruar elementin e jetës së njerëzve, të banorëve dhe ke akoma kurajo të pretendosh. Ne shpresojmë që situata do të marrë një fokus më të lartë edhe të ketë edhe një zgjidhje. Unë nuk shpresoj fare, sepse ju e pat vetë të moshuar pa informacionet, të moshuar të një shoqëri e tërë e ngurtruar, të ri, të vjetër, dhe vetë politika e ngurtësuar, e mbetur në të njëjtën gjë. Dhe pikërisht sepse burokratë të nivelit lartë dhe katë të tillë Shqipëria, të jashtë zakonshëm, janë jashtë kësaj loje. Zemë Pirdeni, ju falenderoj shumë për gjithë analizën e bërë ditën e sotme dhe faleminderit që sollët edhe eksperiencën tuaj nga vende shumë afër nesh në lidhje me trajtimin që marrin pensionistët.